about? Për çfarë po flasim? We have been talking about prosperity. Po flasim për përparimin. And we started this series about 3 weeks ago. Dhe filluam këtë seri para 3 javësh, pa vetëm, Where we looked at, does God really want me to do well? Filluam me a don Zoti që ne t'ja dalim mirë, Financially, financiarisht, with money. me lek, para. What is God's opinion of money? Cili është mendimi i Perëndis për parat? From the beginning we established Nga fillimi ne vendosëm that money is not evil, right? që paraja nuk është e keqe, apo jo? Money is neutral. Paraja është neutrale. Okay? How we use it, Si ne e përdorim, that determines whether it's good or evil. kjo përcakton nëse është e mirë apo e keqe. Okay, now God has no problem with you being financially blessed. Zoti nuk ka asnjë problem që ti t'jesh i bekuar financiarisht. Hallelujah? Amen. That's good news. Kjo është lajm i mirë. You know, because God in heaven Sepse Zoti në parajs is very comfortable being rich. është shumë miratshëm duke qenë i pasur. And He's very glad when His children experience the blessings of God. Dhe është shumë i lumtur kur fëmijët e tij përjetojnë bekimet e Perëndis. But we don't believe that. Por ne nuk e besojmë këtë, And because we don't believe it, dhe për shkak se ne nuk e besojmë, we live at a low standard ne jetojmë në një standard të ulët. when God never meant for you to live there. Por faktikisht Zoti nuk deshi kurrë që ti të jetojë aty. You see, God knows the only way for you to be a blessing Zoti di që vetëm mënyrë për ty që të jesh një bekim is është if you're blessed. nëse ti je i bekuar. How can you bless someone if you have nothing? Si mund ta bekosh dikën nëse ti nuk ke asgjë? The only people who think poverty is holy Të vetëm njerëz që mendojnë që varfëria është e shenjtë, is people who's never been poor. është për njerëzit që kurrë s'kan qenë të varfër. But if you speak to people who are really poor, Por nëse i flet njerëzve që me gjithmonë janë they të will varfër, tell you ato do të thonë ty it's not a blessing. që nuk është një bekim. Okay? People have done evil things Njerëzit kanë bërë gjëra shumë të këqija just to get some money thjesht për të marrë para for their family. për familjet e tyre. Poverty is not from God, Varfëria nuk është nga Perëndia. never has been, S'ka qenë kurrë and never will be. dhe kurrë s'do jetë. So we need to get our minds Pra ne do ta vendosim mendjen tonë thinking like God thinks about money. duke menduar se si mendon Zoti për parat. I know what it's like to grow up poor. E di se si është të rritesh i varfër. I know what it's like when your mom says we're not going to make it through the month. E di se si është kur mami të thotë që nuk do ja kalojmë dot për gjatë muajit. I know what it's like to see your family suffer. E di se si është ta shohësh familjen tënde që vuan. And sometimes when we grow up like that, Dhe ndonjëherë kur rritemi në këtë mënyrë, we have a big mind block about finances. kemi një bllokim të madh mendor për financat. And it's been 10 years that the Lord is working with me Ka qenë 10 vjet që Zoti ka punuar me mua about removing that root of poverty. që ta heqë këtë rrënjë varfërie. I don't know if you remembered, but about 2 weeks ago I shared a very powerful quote. Nuk e di e mani mend, për para 2 javësh kam ndarë një shprehje shumë të fuqishme. Okay, it said, Thot, if you are born poor, nëse ti ke lindur i varfër, it's not your mistake. nuk është problemi, nuk është gabim yt. If you die poor, Nëse ti vdes i it varfër, is your mistake. është gabim yt. You were born Ti ke lindur, to live a life of success. ti je lindur për të jetuar një jetë You suksesi. were born to have an influence. Ti ke lindur për të pasur një ndikim. And let me tell you something. Dhe më le të them ty diçka. If you want people to start listening to you, Nëse ti don që njerëzit të dëgjojnë ty, you better have some success. më mirë të kesh disa sukses. I have no interest in following a leader who doesn't have success. Nuk kam asnjë interesi të ndjek një drejtues që nuk ka asnjë suksese. He'll just teach me how to fail. Ai thjesht do të mësoj mua se si të shtoj. Great. Shumë mirë. That doesn't help. Ai nuk ndihmon. Okay? So, we have to, I've been very radical Kam qenë shumë rrënjësore, radikale, because I know, especially in countries like Albania, sepse di veçanërisht në vende si Shqipëria, we think poor. ne mendojmë varfër, We believe poor. ne besojmë varfër. And then we're surprised when we're poor. Dhe pastaj ne befasohemi kur jemi të varfër. Hello? Përshëndetje. If you think you're poor and believe you're poor, Nëse ti beson që je i varfër dhe mendon që je i varfër, you will always be poor. ti gjithmonë do jesh i Even varfër. when you have a lot. Edhe kur ti ke shumë, Because it's here. sepse është këtu. If it doesn't change here, Nëse nuk ndryshon këtu, it doesn't matter how much you have. nuk ka rëndësi se sa shumë ti ke. It doesn't matter. Nuk ka rëndësi. You'll be poor. Ti gjithmonë do jesh i varfër.
Okay, so God wants to bless you, Zoti do të të bekojë and ty, the word says He blesses you dhe fjala thotë që të bekon ty without adding any sorrow. pa shtuar asnjë vuajtje. Without adding sorrow. Pa vuajtje. So we need to know the purpose of finances Ne do ta kuptojmë që qëllimi i financave and the purpose of us being blessed. dhe qëllimi që ne të jemi të bekuar. So we started with great news. Filluam me një lajm shumë të mirë. You are already blessed. Ti je i bekuar tashmë. Hallelujah. Amen. Amen. Haleluja. So you are already blessed Jeni të bekuar tashmë. because through Jesus, Sepse me anë të Jezusit, God opened up a way Zoti hapi një rrugë for you to receive the blessings of God. për ty që ti marrësh ato bekime të Perëndis. Not based on your goodness, Jo i bazuar në të mirën tënde, but based on His goodness. por bazuar në të mirën e Tij. Ephesians 1 verse 3 says that you are blessed with every spiritual blessing Efesianëve 1:3 thotë që ti je i bekuar me çdo in the bekim heavenly frymëror. places. Në vende qellore. God doesn't want it to stay there until you get to heaven. Zoti nuk don që God doesn't want the blessing to stay there until you die and go to heaven. Zoti nuk don që bekimi të qëndrojë në parajs derisa ti të vdes ose shkosh atje. What will you do with spiritual blessings when you die? Çfarë do bësh me bekime frymëror kur ti do vdesësh? What does it Asnjë matter? gjë. Çfarë rëndësie ka? He wants you to experience it now. Ai don që ti përjetoni tani. That includes Kjo përfshin joy, lumturi, peace, paqe, grace, hir, love, dashuri, family, familje, successful relationships, marrëdhënie të suksesshme, great marriages, martesë shumë të mira, financial prosperity, përparim financiar, and that you are a blessing wherever you go. dhe që ti je një bekim kudo që ti shkon. So we looked at a few people in the Bible, Pam disa njerëz tek Bibla, just a few, thjesht disa, to show you some examples of people who were very, very rich për të treguar ca shembuj për njerëz që ishin shumë të pasur, because God blessed them. sepse Zoti i bekoi ato. God blessed them. Zoti i bekoi. And you know what? Dhe dini çfarë? They didn't live as more holy than we do. Nuk është ato jetoshin në mënyrë më shenjtërore se ne. They weren't perfect. Ato nuk ishin perfekt. They didn't even know as much as we know about Jesus. Ato as nuk din se nuk dinin sa dim ne sot për Jezusin. But they knew two things. Po ato dinin dy gjëra. God Almighty is a God of His Word, Zoti i Madhërisëm është Zoti i fjalës së Tij, and God Almighty is a God of prosperity. dhe Zoti i Madhërisëm është Zoti i përparimit. You say, I'm gonna say it. I'm gonna say it. Unë them. Many Christians Shumë krishterë is going to be very offended do ofendohen shumë when you meet King David. kur When you meet King David one day. ti të takosh Davidin një ditë, mbretin David një ditë. He was very rich. Ai ishte shumë i pasur. If King David was to come back and look at your life, Nëse ai do kthehesh, mbreti David do të shifte jetën tuaj, he'd say, oh good, you know a lot. do thotë, "Oh, shumë mirë, ti din shumë." But clearly you don't believe what I believe. Por qartë ti nuk e beson atë që unë besoj. That my God can take a shepherd boy Që Zoti i mund të marrë një bari delesh and make him the king. dhe ta bëjë atë mbret. That is your God. Ai është Zoti yt. And David was a great blessing. Dhe Davidi ishte një bekim i madh. He understood what those finances were for. Ai e kuptoi për çfarë ishin ato financa. So if you're not challenged yet, Nëse nuk jeni të sfiduar akoma, I haven't started preaching. s'kam filluar të predikuar. So just wait. Prisni. And I want you to know, I'm not preaching about this Nuk dua ta dini, nuk është po predikoj so për këtë gjë, the church can get more money, që kishët marrë më shumë para, so Carol and I can go on holiday. që Karli Lisha të shkojnë për pushime. I'm not. Jo. When I preach on healing, Kur unë predikoj në shërim, the will of God vullneti i Perëndis is healing. është shërimi. When I preach on that, Kur unë predikoj në atë gjë, I preach it to set you free e predikoj që ju të jeni të lirë, so that you can walk in the ways of God. që ju të ecni në mënyrat e Perëndis. When I teach upon grace, Kur flas për hir, how you're blessed because of God's grace, si jeni të bekuar për shkak të hirit të Perëndis, I preach it so you may know e predikoj që ju ta dini your life is stable. që jeta juaj është qëndrueshme. Because Jesus said, know the truth and the truth will set you free. Sepse Jezusi thotë që ta dini të vërtetën dhe e vërteta do t'ju vendosë ju të lirë. I have the same responsibility to teach you about finances. Kam të njëjtën përgjegjësi që t'ju mësoj për financat. It's not for me, Nuk është për mua, it's for you. është për ty. I'm learning a lot. Po mësoj shumë I'm loving it. dhe po më pëlqen. But that it's not for me to get more. Por nuk është vetëm për mua që të marr më shumë. So, are Kështu you që, ready? a jeni gati?
Last week, Javën e kaluar, we linked prosperity to work. ne e bashkuam përparimin me punën. That's where you hear the song. Ne dhe ja ku dëgjon atë. Dun, dun, dun. Tën, tën, tën. Work and prosperity. Puna dhe përparimi. I could see when I was preaching. E shoh kur po predikoja. Only about 4 people believed me. Vetëm pak a shumë 4 njerëz më But you besuan. know, we looked at practical things from the Bible Po pan ca gjëra praktike nga Bibla, about what God's heart is for work. se cila është zemra e Zotit për punën. And we saw Dhe ne pam that work që puna is a blessing from God. është një bekim nga Perëndia. Okay? You might be doing a job that is not, it's not exactly where you're called to right now. Ndoshta mund jeni duke bërë një punë që e dini që nuk keni aq për të cilën jeni thirrur, But work is a blessing from the Lord. por puna është një bekim nga Perëndia. It didn't come after Adam and Eve sinned. Nuk erdhi mbasi mëkatuan Adami dhe Eva. God created work before that. Zoti krijoi punën para asaj gjë. If He created it, A nëse ai e ka krijuar and këtë, He is good and love, dhe nëse ai është i mirë të dashuri, then He created work to be good ai e krijoi atëherë punën për qenë mirë and for you to love it. dhe për ty që ta duash So we punën learned tënde. some practical things. Mësuam disa gjëra praktike And then when I went home, dhe kur shkova në shtëpi, I thought, mendova, the purpose of this church qëllimi i kësaj kishe is to lift the name of Jesus high. është ta ngrijë emrin e Jezusit lart. When you come here, you will not hear about Mother Teresa Kur ti do vish këtu nuk do të dëgjosh për Nën Terezën or Mary. ose Marin. Why? Pse? Because our heart Sepse zemra jonë is to lift up the name of është Jesus. për të ngrejtë emrin e Jezusit. And if they were here, they would lift up the name of Dhe nëse ato Jesus. do ishin këtu, ato do ngrejnë lart emrin e Jezusit. So I thought, Prandaj mendova, if I teach you these things about work, nëse unë të mësoj ty këto gjëra për punën, I wonder if Jesus do mendoj nëse Jezusi did what I'm teaching you. e ka bërë këtë gjë që po ju mësoj. So today we're going to go back to those practical steps I showed you last week. Prandaj sot do shkojmë të ato hapat praktik që ju kam mësuar javën e And kaluar. we're going to see, did Jesus believe these things? Dhe do shohim, a i ka besuar Jezusi këto gjëra? Nobody's excited, but I am. Asnjëri nuk është emocionuar për I unë. also promised you that I'll share one personal testimony with you Ju premtova edhe që do ndaj një dëshmi personale me ju about one of my work. për një nga punët e mia. Before I was a minister, Përpara se të isha pastore, I worked unë punova in normal corporate work. në azienda, në korporata normale. Now I do different work. Tani kompani, tani po i punë tjetër. I have been working since I was 8 years old. Kanë filluar duke punuar që ku isha 8 vjeç. I started selling handbags with my grandfather. Fillova duke shitur çanta me gjyshin tim. And every summer holiday, Dhe çdo pushime verore, that is what I did. kjo është çfarë bëja. So I learned from young good principles about work. Prandaj mësova që ku isha vogël, parimet të mia në punën. Okay, so I'm just going to share with you one work, which is the last job I did before I moved into ministry. Prandaj do ndaj me ju punën e fundit që ishte puna para se të futesha në shërbes. So 10 years ago, 10 vite më I parë, started in my last corporate company where I worked. fillova duke punuar në kompaninë time të fundit ku punova. The company's name is Sianoba. Kompania quhet Sian Koba. Okay, so this company Kjo kompani is a training company. është një kompani trajnimi. What they do, Çfarë ata we bëjnë? provide the training Ne marrim sigurojmë trajnimin to corporate clients. për të trajnuar klient, So big clients. klient të mëdhenj. So I was employed Unë isha punësuar to get financial businesses. për të gjetur biznese financiare. So like the banks, Prandaj bankat, insurance, sigurimet, the accountants, accountant companies, kompani të mëdha, the notaires, those. noter. So God blessed me with that job Zoti më bekoi me këtë punë, because I had been looking for work for 6 months sepse kisha 6 muaj që kërkoja and punë. I couldn't find anything. Dhe s'mund gjej asgjë. I stopped next to the road on a rainy day Ndalova anash rrugës në një ditë shiu, to take just their number. thjesht për të marrë numrin. I couldn't believe when they phoned me back. Dhe se besoja që ato më I morën was sitting in telefon. a pub, I remember now. Isha ulur në një klub, I atëherë was më a different person. Isha një person ndryshe akoma And atëherë. they told me to come for an interview. Dhe ato më thanë ajde për një intervistë. At this place,
Në këtë I vend worked for 4 years. kam punuar për 4 vjet. In my first year, Në vitin tim të parë, my bosses introduced me to the grace of Jesus Christ. pronarja e nxënës më prezantoi mua me hirin e Jezu Krishtit. They took me to a conference Ato më çuan mua në një that konferencë I didn't want to go to, që unë nuk doja të shkoja and it changed my life dhe ndryshoi jetën time forever. për gjithmonë. It put me where I am today. Më vendos aty ku unë jam sot. Okay, so it was a great blessing, Ishte një bekim shumë i madh, but it wasn't perfect. por nuk ishte perfekt. Okay, when I was employed, Kur unë isha punësuar, they had made promises ato bënin premtime, that I was going to have clients, ato bënin premtime që unë do kisha klient, and then I would just get some more, you dhe know. thjesht do merresha ca klient të tjerë shtesë. But then when I arrived, Pastaj kur unë fillova there punë, was no client. zero klient. So I had a target every month Pas kisha një qëllim çdo muaj, with how many clients? me sa klient? Zero. Zero. Okay, good. So you get it. Okay. Prandaj e kuptoni ide. So I discovered also very early Zbulova shumë shpejt gjithashtu that my company was lying to their clients që kompania ime i gënjente klientët about accreditation. për vlefshmërinë e certifikatave, sa të vlefshme So ishin. they would give clients a certificate Prandaj klientëve i jepshin një certifikat that means nothing. që kishte zero kuptim. If you go and look for those qualifications Nëse ti shkon dhe kërkon për atë in kualifikim the South African system, në sistemin e Afrikës së Jugut, you wouldn't find it. nuk i gjen si specializim. When I started to ask questions about this, Kur fillova të bëja pyetje për këtë gjë, my Christian boss shefi im krishter said to me, më tha mua, "This is none of your business, stop asking." nuk është puna jote, mos bëj më pyetje. Years later, Vite më vonë, he resigned. He left, ai hoqi dorë nga puna, and he stole all the client information of that business volli gjithë informacionet e klientëve në atë kompani and started his own business. dhe filloi biznesin e tij personal. And he was almost put in jail Edhe për pak sa u fut në burg për këtë when gjë. he had a baby of 8 months old. Kur kishte një bebe 8 muajshe. Okay? I started to work. I spoke to a different boss in the same company, and she said, "Start looking. What do we need to get this right?" Fola me një shef tjetër të njëjtës kompani dhe filloi duke më thënë që çfarë na duhet për ta rregulluar këtë gjë. It was the most difficult thing I've ever done in my life. Ishte gjëja më e vështirë që kam bërë ndonjëherë në jetën time. I've never worked with these things. Nuk kam punuar ndonjëherë me këto gjëra. I didn't know where to go, where to start. Nuk e dija ku të shkoja, ku të I filloja. worked hours until late at night. Kam punu shumë orë shtesë dhe deri vonë There's darkë. no extra pay Me asnjë pagesë to fix these shtesë things. për ta rregulluar këtë gjë. Because I knew Sepse unë e dija that I represent God. që unë përfaqësoj Perëndin And I will not change who I am dhe unë nuk do të ndryshoj kush unë jam because of a corrupt system. për një sistem të korruptuar. Okay? I never knew what would happen in the end. Nuk e dija se çfarë do ndodhte në I fund. didn't know this is what would happen. Nuk e dija që kjo do ndodhte, But I knew 2 years after working there that God was calling me somewhere else. po e dija që 2 vjet masi punova aty, Zoti po më thriste për diku tjetër. I didn't just stop and resign. Nuk është që thjesht hoqja dorë dhe ndalova. I knew I had started something, E dija që fillova diçka I was gonna finish. dhe do e përfundoja. And I knew when I walk out there, E dija që kur do largohesha I nga want aty, to finish on a high. dua të mbaroja shumë lart. Okay? So, 2 years later, after that, 2 vjet më vonë mas kësaj, when I finally God called me into ministry, kur përfundimi i Zotit thirrri për shërbes, I had changed the whole system of the organization e kisha ndryshuar komplet sistemin e organizatës. to the point where my best friend Deri në pikën ku shoqja ime e ngushtë is now leading their accreditation department. tani është duke drejtuar atë pjesën e certifikimit të kualifikimit. And they are getting millions of new clients, Dhe po marrin millions worth of new clients vlerë miliona për klient, because they are so well accredited. sepse janë kaq mirë të vlefshëm në certifikatat e tyre. When I left 4 years later, Kur largova mas 4 vitesh, my clients klientët e mi that I had që unë kisha was worth 3.2 million rand. kishin vlerë 3.2 milion rand Okay. të Afrikës. So God Zoti did that. e bëri këtë gjë. It was the grace of God that gave me the power to do that, Ishte hiri Perëndis që më dha fuqinë për ta bërë këtë gjë, not the power of man. jo fuqia e njeriut. I could have decided any time to stop being faithful to God, Mund ta kisha vendosur në çdo kohë që të kisha ndaluar besnikërinë ndaj Zotit, but I didn't.
por nuk e bëra. I could have decided at any time Mund kisha vendosur në çdo kohë that it's not worth it, që nuk ja vlen, but I didn't. por unë e bëra. Why? Pse? Because Sepse God is my boss, Zoti është shefi im, not man. jo njeriu. And if He is my boss, Dhe nëse ai është shefi im, He's my rewarder. ai është përblyesi im, And He did reward me dhe ai më shpërbleu mua with a lot. me shumë. I am blessed and was blessed. Unë jam e bekuar dhe isha e bekuar. I won't go back to work there again, Nuk do shkëthem punoj aty prap, but I want you to know por dua që ta dini. I'm sharing this for a few reasons. Po e ndaj këtë për disa arsye. First of all, E para në gjitha, these things I'm sharing with you about prosperity and work, këto gjëra që po ndaj me ju për paraparimin dhe punën, I didn't have a book and then I went, oh, pastor's preaching. nuk ishte një bukë dhe thash, oh, predikim pastorit. Let's see. Oh, le ta shohim, Prosperity. përparimi, Work. puna. This looks good. Kjo duket e mirë. Let's teach this. Le ta mësojmë këtë. No, Jo, I have lived this. e kam jetuar vetë këtë Through gjë. the good times and the bad Në times. kohët e mira edhe kohët e këqija. And what I'm sharing with you Dhe çfarë po ndaj me ju, is things that's taken me 10 years to learn. është And gjëra që longer. më kanë dash mua 10 vjet ose më shumë për t'i mësuar. And I know Dhe e di when you apply it, që ti kur e vën në punë këtë gjë, God has already blessed you, but you will see the blessing manifest. Zoti ju ka bekuar tashmë, po dhe shikoni atë bikim që të shfaqet. Because that's how God works. Sepse është kështu se si funksionon Perëndia. So normally I don't share my personal testimony. Normalisht nuk e ndaj dëshminë time personale, But there was another reason I wanted to share it. por kishte edhe një arsye tjetër pse doja ta ndaja. So that you can see Që ju të shihni Albania is not so different as other countries in the world. që Shqipëria nuk është kaq ndryshe nga shtetet e tjera në botë. There are everywhere bad bosses. Ka gjithandej shef të këqij. Everywhere. Gjithandej. There's everywhere work that's good and bad. Ka gjithandej bën punë që janë të mira dhe të këqija. And do you know what I discovered this week? E dini se çfarë zbulova këtë javë? The unemployment rate in Albania Që niveli i papunësisë në Shqipëri is half of what it is in South Africa. është gjysma e asaj që është në Afrikë të Jugut. Half. Gjysmë. It takes my people Njerëzve të Afrikës të Jugut double longer to get work than it takes i you. duhet 2 fish kohë gjej punë se sa ne. Your unemployment rate Niveli jon i papunësimit over the last 10 years për të 10 vitet e fundit is slowly going down. është avash duke ulur. That's awesome. Kjo gjë e mrekullueshme. My country Shteti i Lishës is picking up. është duke u rritur. You are just behind Italy. Jeni pak mrapa Italisë. You see, we believe the country is poor. Ne besojmë që shteti është i We varfër. believe we have so many problems. Ne besojmë që kemi kaq shumë probleme. So we live in it. Prandaj ne jetojmë në to. The truth E is, vërteta është, every country has problems. çdo shtet ka probleme. But you are the answer. Por ti je përgjigja. In here sits enough potential Në ty ka mjaftueshëm potencial to create businesses. që të krijosh biznese. Hallelujah. Amen. There's enough dreams here Ka mjaftueshëm ëndra këtu brenda to change the nation për të ndryshuar Shqipërinë. if you'll just believe it. Nëse thjesht do ta besosh këtë gjë. So what I'm teaching you is equipping you to do that. Prandaj çfarë ju mësoj ju është po ju pajis ju që ta bëni këtë gjë. And I hope that it will bless you. E shpresoj që do e bekoj ju. I'm only going to cover 2 points and then the next week we continue. Do mbuloj vetëm 2 pika dhe javën tjetër do vazhdojmë. So remember last week I told you God created work Ju mbani mend që javën e kaluar thash që Zoti krijoi from punën. a place of goodness and love. Pra nga një vend i mirësisë dhe i dashurisë. So did Jesus, when he came to earth, Jezusi kur erdhi në tokë, let's see if he agreed. le të themi a ra dakord. Are you ready? A jeni gati? So let's look at Luke 1 verse 30 to 33. Le të shohim tek Luka 1:30-33. Luke 1. So this is where the angel appears to Mary Ky është vendi ku angjulli i shfaqet Marisë and he tells Mary that she is going to give birth to Jesus, the Son of God. dhe është vendi ku angjulli thotë që do japi jetë Jezusit, birit Perëndis. So we're going to read it Do e lexoj. from verse 30 to 33. Nga 30 te 33. But the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. And behold,
You will conceive in your womb and bear a son, and you shall name him Jesus. And he will be great and will be called the Son of the Most High. And the Lord God will give him the throne of his father David, and he will reign over the house of Jacob forever, and his kingdom will have no end. Dhe angjëlli tha, mos ki frikë, Mari, sepse ke gjetur hir para Perëndis, dhe ja, ti do të mbetesh shtatzën, dhe do të lindësh një djalë, dhe do t'ia vesh emrin Jezus. Ai do të jetë i madh dhe do të quhet bir më të lartit. Zoti Perëndi do t'i afronin në Davidit atit të tij, dhe do të mbretërojë mbi shtëpinë e Jakobit përjetër, dhe mbretëria e tij nuk do ketë kurrë të sosur. So at the conception of Jesus, Prandaj tek ngjizja e Jezusit, he already has his work. ai e ka që të shih punën e tij. Do you see it? E shihni? It says in verse 33, Te vargu 33 thotë, he will ai do të reign mbretërojë over the house of Jacob mbi shtëpinë e Jakobit and his kingdom. dhe mbretëria e tij. So he will establish a kingdom, Prandaj ai do vendosë një mbretëri, will have no end. nuk do të mbarojë kurrë. Okay? So from the beginning, Që të fillimi, the Son of God had work to do on earth. biri i Perëndis kishte punë për të bërë në tokë. Look what he says just a few chapters later in Luke 4. Jesus says this. Jezusi pak kapitull më tej, tek Luka 4, He speaks about what the Holy Spirit is helping him to do. flet për çfarë fryma e Shenjtë po ndihmon atë për të bërë. He says, 18, sorry. Vargu 18 te 4. The Spirit of the Lord is upon me because he anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to proclaim the release to the captives and recovery of sight to the blind, to set free those who are oppressed, and to proclaim the favorable year of the Lord. Fryma e Zotit është mbi mua, sepse ai më vajosi për të ungjillizuar të varfrit, ai më dërgoi për të shëruar ata që kanë zemrën të kthyer, për të shpallur çlirimet të burgosërve dhe kthimin e të parit të rrëmbëve, për të dërguar në liri të shtypurit dhe për të predikuar vitin e pranueshëm të Zotit. So Jesus knew what he was called to. Jezusi e dinte për çfarë ishte i thirrur. He knew. Ai e dinte. Okay? And then, Dhe atëherë, in Matthew 5:17, we're not going to go there. tek Mateu Just look at me. 5:17 nuk do shkojmë aty. In Matthew 5:17, Tek Mateu he 5:17 even says, ai e thotë, this is the work I came to do. kjo është puna që unë erdha për të bërë. Do not think that I came to abolish the law and the prophets. Ai thotë që unë nuk erdha për ta thyrë ligjin e profetëve dhe dal kundra profetëve. I did not come to abolish but to fulfill. Nuk erdha për ta hedhë poshtë, por për ta përmbushur. Jesus knew he had work to do. Jezusi dinte që kishte punë për të bërë. But can I tell you something? Para mund t'ja them diçka? He only started doing what he was called to do Ai e filloi duke bërë atë që ishte thirrur për të bërë when he was 30 years old. kur ai ishte 30 vjeç. Imagine. Imagjino, The Son of God. biri i Perëndis, He could have done it when he was 12. ai mund ta bënte kur ishte 12. But God had a preparation time. Por Zoti kishte një kohë përgatitje. God had a time for him to be prepared. Zoti kishte një kohë për të që ta përgatiste. And do you know what he did before he was 30? E dini se çfarë bëri ai para He 30-tave? didn't sit at home. Ai nuk ulte në shtëpi. So, mother, you are my slave. Mam, ti je skllave ime. Serve me. Hajde të shërbem I mua. am, after all, the Son of God. Unë jam biri i Perëndis. Did he do that? Ai bëri këtë gjë? No. Jo. What did he do? Çfarë bëri ai? He was a carpenter. Ai ishte zdruktar. A carpenter. Zdruktar. The Son of God. Biri i Perëndis. God on earth. Zoti i tokë. Didn't say, Ai nuk tha, this isn't good enough for me. kjo nuk është e mirë mjaftueshme për mua. He didn't say, Ai nuk tha, I don't have to do this work. nuk kam pse ta bëj këtë punë. He was faithful. Ai ishte besnik. And he knew Ai i dinte his God has work for him. që Zoti po punon për të. And whatever that work is, Ka punë për të. Prandaj çfarë do punë që të jetë, it's good. është e mirë. Isn't that pretty cool? A nuk është kjo gjë e bukur? What can we learn from this? Çfarë mund të mësojmë nga kjo? We can learn, I put it, do we have the slides with the lessons? Just scroll down, this I skipped already. Let's see if it works. God created work, so go down all the way. And then just look at the next slide here. Work is a good thing and a blessing. Puna është gjë e mirë dhe një bekim. Laziness is evil. Debelizmi është i keq. Not work. Jo puna. Okay? If you don't do something, Nëse ti nuk e bën diçka, you will do things you never thought you'd do.
You will do other things you never thought you'd do. Ti do bësh gjë të tjera që kur nuk do mendoj që do i bëje. You'd get involved with people you don't want to get involved with. Ti do përfshihesh me njerëz që ti nuk do doje të përfshihesh. And before you know it, Dhe para se ta dish këtë gjë, you'll be stuck in things you don't want to be stuck in. ti do ngecesh në gjëra që ti nuk do të ngecesh. So say it with me. Prandaj thojeni me mua, Well, with Claudia. me mua, After her. mbas me. Work is a good thing. Puna është gjë e mirë. The more you say it, the more you believe it. Më shumë do thoni, më shumë do e besoni. Okay, so the second thing I want to show you today. Gjëja e dytë që dua të ndaj me ju sot. So remember now, if Jesus could do it, Prandaj mbajini mend nëse Jezusi mund ta bënte, you can do it. ju mund ta bëni. Because if you're a believer, Sepse nëse ju jeni një besimtar, His same Spirit comes to live inside of i you. njëjtë frymë me ti fillon dhe jeton brenda jush. So the more you look at Him, Prandaj më shumë i shikoni atë, He'll show you how to work. ai do ju tregojë ju se si të punoni. He'll show you how to work in a way that you enjoy it. Do ju tregojë një mënyrë që të punoni dhe ju ta shijoni. We all get tired. Gjithë lodhemi, Jesus got tired, ai lodhesh, but He enjoyed what He did por ai e shijonte atë që bënte, because He understood God's heart for work. sepse ai e kuptonte zemrën e Zotit për punën. Okay, do you want to hear the second one? Ai doni ta gjoni dytën. And we're going to stop after this. Dhe do ndalojmë më së The second thing that's God's heart for work Gjëja e dytë që është zemra e Zotit për punën, is that it's an opportunity to partner with God. është një mundësi që të partnerizosh me Zotin. Very important. Shumë e rëndësishme. It's an opportunity Është një mundësi to partner with God. që të bashkëpunosh me I Zotin. taught you 3 words last week. Ju kam mësuar 3 fjalë javën e You all kaluar, forgot. që gjithë keni i harruar. But Por, I said thash, it's an opportunity to partner with God është një mundësi për të bashkëpunuar me Zotin, so that kështu që you can reshape, që ti mund të rindërtosh, refine, rafinosh and renew dhe ripërtërish your world. botën tënde. Your world. Botën tënde. Okay, so Jesus' whole ministry testifies of this. Gjithë shërbesa e Krishtit dëshmon për këtë gjë. All His work Gjithë puna e tij was about this. ishte për të gjë. He reshaped. Ai rindërtoi. Now, reshape means to shape or form something new. Që të rindërtosh është që ta riformosh ose ta rindërtosh diçka të re. Sorry, not something new, different, something different, or in a different way. Jo të re, por ndryshe, në një mënyrë ndryshe. Well, Jesus did that. Jezusi e bëri këtë gjë. He touched the leper. Ai prekte lebrozët. You don't touch a leper, Ti nuk i prek lebrozët, He touched the leper. por ai i preku lebrozët. He forgave the adulterer. Ai fali tradhtarët. You don't forgive the adulterer, Ti nuk i fal tradhtarët. stone them, Ti gjuan me gur ata, but He forgave. por ai fali. He had a tax collector as His disciple. Ai kishte një talër mbledhës si shembull i tij. You don't do that. Ti nuk e bën këtë gjë. Definitely not. Përfundimisht jo. Okay? He had. Ai po. And you know who was his favorite people to hang out E with? di kush ishin ato njerëzit e preferuar që i dilte? The sinners. Mëkatarët. Us. Ne. He loves it. Ai e don këtë gjë. Your stupid jokes when you're drunk. Ato shakat idiote kur e tap. Jesus had to listen to that. Dhe Jezusi i gjonte ato. He's there. Ai është aty. Okay? You can't hide from Him. Nuk mund të fshihesh nga ai. Does He want you to drink? A do në e që ju pini? No, dum-dum. Jo, do. Have you seen what you look like when you drink? A i keni parë vetën si dukeni kur pini? Yes. Yeah, exactly. Yeah. It's not good. Nuk është mirë. Okay, but the point is, Por pika është, He reshaped people's idea of God. ai i rindërtoi idetë njerëzve për Perëndin. And you can do the same where you work. Dhe ti mund të bësh njëjtën gjë aty ku ti punon. Wherever you work. Kudo që ti punon. My work is a pastor. Puna ime është pastore. I work hard. Unë punoj fort. I love what I do. E dashuroj shumë atë që bëj. Now that I'm pregnant, I'm more tired than what I used to be. Tani që jam shëndzën jam më e lodhur se çfarë isha më parë. But I still love what I do. Por gjithsesi e dashuroj atë që bëj. You know how I reshape? You know how I reshape my world? E di se si është mënyra si unë rindërtoj botën time. I'm kind to the lady at Extra Market. Unë mundohem të cilem mirë me zonjën që është e Extra Market. I look
at the girls who work at Pegasus. Unë I shikoj goca që punojnë te Pegasus. I try my best to remember their names. Mundohem me gjithë shpirti maj me emrat. Because I'm reshaping their idea of what a pastor or a Christian is. Sepse po mundohem të rindërtoj idenë e tyre se çfarë një pastor ose një krishter është. Now they call me Zemr. Ato më thrasin zemër They tash. still don't know my name. That's Ato më nuk di emrin prandaj. Then what did Jesus do? He refined. Prandaj çfarë ishte tjetër? Rafinoj. That is to remove impurity. Kjo është që të heqësh pa pastërtit. So you know how he did that? E dini si e bëj këtë? When these holy people came to him, the Pharisees, Si ai e bëri këtë kur këto njerëzit e shenjtë farisejt, he would always give them truth. ai gjithmonë i jepti të vërtetën atyre. He was never scared Ai kur nuk ishte i friksuar to stand up for what he believed. që të qëndronte për atë që ai beson. And it didn't make him more friends, Edhe nuk I bëri atij më shumë miq, but he knew por ai e dinte his God që Zoti I tij is his boss, është shefi I tij and he would reward him. dhe ai do shpërblente atë. And do you know, by doing that, Po e dini që duke bërë këtë gjë, you know the man in John 3, Nicodemus, who came to Jesus at night? e dini atë burrin tek Gjoni 3, Nikodemusi, që erdhi tek Jezusi natën, He was a Pharisee. ai ishte një farisej. Do you know that it's well believed and recorded E dini që është shumë e besuar dhe e shkruar në Bibël, that although in the beginning he didn't associate with Jesus, që edhe nëse në fillim ai nuk bashkohesh me Jezusin, because of that one conversation with Jesus, për shkak të kësaj bisede me Jezusin, in the end, në fund, he became a believer. ai u bë një besimtar. That's awesome. Kjo është e mrekullueshme. It can just be your smile at work. Mund të jetë thjesht buzëqeshja jote në punë. I see the people outside the call center. Shoh njerëzit duke jashtë call centrit. It's depression. I'm telling Është you. depresion. It's the worst of the worst. Është më e keqja e mos keqjes, po. I've worked in call centers. Kam punuar në call center. I was a team leader. Isha një supervisore, team leader. I motivated my team by giving them alcohol. I motivoja grupin tim duke dhënë alkool. This is before I was a believer. Kjo është e para se të bësha besimtare. Ooh, we call difficult people. Ooh. We call difficult clients. Ne merrshim telefon klient shumë të vështirë. I had one client phone me Kisha një klient që më mori në telefon, who started with swearing, që e filloi duke sharë, finished with swearing. dhe mbaroi duke sharë. And then I had to try to get him to give me information Dhe pastaj tu të mundoshe që I të jepte informacione so mua. I can help him. Prandaj So I can help him. që unë mund ta ndihmoja. It's not nice. Nuk është bukur. But you know what? Po e dini çfarë? I decided Por vendosa, I am the light of the world. unë jam drita e botës. I'm the salt of the earth. Dhe jam kripa e tokës. And even when my actions wasn't right, Edhe kur veprimet e mia nuk ishin and I was sakta, still doing things wrong, dhe akoma po bëja gjëra të gabuara, people recognize that. njerëzit e kuptonin këtë gjë, Just shikonin. because I decided to smile at work. Thjesht se vendoset buzëqeshja në punë. It might be that one day you feel you just want to tell someone they're awesome. Thjesht është ajo ditë që ndoshta ti do të thuash, e ndjen ti thua që kohë që je I mrekullueshëm. Now guys, don't see this as your opportunity to speak to the girl at work. Mos e merrni këtë çuna si një mundësi për t'i folur gocave në punë. Speak to God first. Flisni herë Zotit pastaj. Now the last point. Pika e fundit, Oh, actually, no, I'll stop there. Well, next week is awesome. ja tjetër është e mrekullueshme, do ta lë këtu. Why? Because I'm already prepared. Sepse jam përgatitur tashmë. You know, what you can learn from this, Çfarë mund mësoni nga kjo? never think your world is too small to influence. Mos mendoni që bota jote është tepër e vogël për të ndikuar. Because the truth is when you arrive, Sepse e vërteta është që kur ti arrin, you're an influence. ti je ndikim. Because you're there. Sepse ti atje. And God Dhe Zoti wants to show you do të tregoj ty what He had. çfarë ai ka. When Jesus arrived, Kur Jezusi arrinte në një vend, çdo ku, He was an influence. ai ishte ndikim. You know where He feeds the 5,000? E dini ku ai ushqen 5.000 vetën With very little food? me shumë pak ushqim? They were listening to Him Ato po e dëgjonin atë for 3 days. për 3 ditë rresht. You can't even listen to me for 40 minutes. Ti as nuk po dëgjon mua për 40 minuta. When He was there, Kur ai ishte aty, when He was working, kur ai po punonte,
people would be drawn to him. Njerëzit vinin shumë tek ai. They didn't even understand why. As nuk e kuptonin pse. You can be the same in your world. Mund të jesh e njëjta gjë në botën Jesus lived tënde. in Israel, Jezus jetonte në Izrael, Jerusalem. Jeruzalem. Okay? It's a small Është country një vend shumë i in vogël the world. në botë. And yet, Dhe gjithsesi, we are still talking about him ne prapë po flasim për të as our Savior. si shpëtimtarin tonë. In Albania. Në Shqipëri, Your country is not too small, vendi juaj nuk është tepër i vogël, your dreams are. ëndrat e tua janë. Your God is not too small, Zoti juaj nuk është tepër i vogël, your faith is. besimi juaj është. Because you don't see how good he is. Se nuk e shihni sa i mirë ai është. Amen. I dare you to dream. Të sfidoj ty të ndrosh. Young people, Njerëzit e rinj, you hear this message years before I heard it. ju e keni dëgjuar këtë mesazh vitës para se kam dëgjuar unë. You can run. Mund të vraponi. You can see God do things in your life Mund të shikoni Zotin që bën gjëra në jetën tuaj, that I've never seen. që unë kur nuk i kam parë. We're going to see much more. Do shohim shumë më shumë. This morning in our meeting as we got ready for the service, Këtë mëngjes në takimin tonë, ndërkohë që po bëheshim gati për we shërbim, didn't even pray for healing. as nuk u lutëm për shërim, We just spent some time in the presence of Jesus. ne thjesht kaluam ca kohë në prezencën e Jezusit, And 2 people were healed. edhe 2 njerëz u shëruan. One of back pain, Një nga kullizi one of stomach pain. dhe një nga stomaku. God is alive. Zoti është i gjallë. Your God is big. Zoti yt është i madh. Your God is for you, Zoti yt është për ty, not against you. jo kundra teje. So, Kështu që, I hope this excites you. shpresoj që kjo ju emocionon ju. I told you last week if you have work that you're maybe a little bit fighting with, Ju thash dhe javën e kaluar ndoshta nëse keni një punë që ndoshta po luftoni pak, just start simply being grateful. thjesht filloni duke qenë falendërues. Simple. E thjesht, It works. funksionon. We tried it this week. Kush e ka provuar këtë Oh, javë? I'm glad there's at least some. How was it? Si ishte? Yeah, it changes your heart. Të ndryshon zemrën. It changes your heart. Ta ndryshon zemrën. Start to just, God, I'm thankful. Thuaj thjesht Zotja falendërues. Choose one thing. Sill një gjë. Not that you finished with work. Jo, faleminderit që mbarova punën.